është pa punume. Okay. U dosh minimal investimet se s'kemi mirri prapë përsëris me mbajt këto që e kemi. Okay. Dhe e kemi dhënë në shfrytëzim në Qira dikujt tjetër që ka marr ato që edhe ka apliku, ka fituar një grant. Tash dikush pretendon që përfitimi i grantit është bë me ndihmën time. Kjo prapë thonë është absurd sepse jemi duke fol për vitin 2022-2023 kur ne vetë jemi refuzu. Si ka logjik me mendu që unë kam rrimë ndihmu dikujt kur vetë kompania jonë është refuzu. Dhe më njëmë ka flasë për vitin e kalumë. Për jemi ka flasëm për një tukë që ju e keni pas të mjëllën. Jo, e ka qene pa mjëllën. Jo, jo. Po ka ju, e mjëllën, pëmë të përpjetë, dhe të kufini me Sërbin, edhe s'keni dit me shkru aplikacion. Edhe ja keni dhonë dikujt me Qira, edhe për një herë është bua ekspert, edhe tukën e thot ka fitu grant. A është që kjo të regimi? Nuk është që bua për njerë ekspert. Personit që ka marë tukë, që është edhe kompani, është me profesion agronom. Edhe e ka plëcu aplikacionin top? Po, po nuk... Grejt, i ka kalu në komision top? Po, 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 prapo thëmë, qëka është përgjësia ime në këtë rast? Jo, jo, veqëm ka të nëtoj me i konstatu faktët. Oshtë si qëllemi ndërlidhjes, se vërtet s'ka logik. Imagino, ne vetë për vetë kemi apliku, jemi refuzu, edhe tash dikush tjetër ka... Tokën që ju keni shumë e Qira, kam përfitu këta tjertë. Po, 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 është biznis. Është biznis këti veçantë. Jemi të folë për marveshje mes dy kompanive, e cila, se edhe toka që e kemi, është në posedim të kompanisë, jo timën personale. Kompania i ka dhonë kompanisë tokë me Qira. Tokë. A vazhdeni me marë Qira për i tëne? Po, absolut. Sepse është legjitime. Unë për thëmë edhe jërë, është një formë legale ku... Së përthëmë që e këni shke ligjin, veç jëmë ka konstatoj, jëmë ka tentoj miron fije, nëse kanë qenë, sa hektare keni ju? Ne kemi 12 mjellën, kurse 3 janë dhonën me Qira. Oke, nëse 12 hektare janë të mjellën, edhe një 3 kanë qenë toke pa përpunume, që ata 3 kanë mri me fitu grant, e ju me pëm për pjetë s'keni mri. Ashtë sakt. Edhe jemi ka flasim për një periudh, ata si vjetë s'kanë aplikua. Me sa diun një refuzu. Jo, tash keni fitu ju si vjetë. Mirë shumë. Me sa diun, tash nuk ka. Ok. Situata tjetër, ko vendim për më zgabu fshat datës 22 tash, se krejt jemi bu eksperta për data, që pëzullohen grantet, a e njoftu me që? Po, ma kanë dërgu njoftimin. Ok. Në realitet, a në vendim thuhet se pëzullohet deri sa të bëhet një vlerësim rishtaz i procesit, administrativ, ose procedurës administrative dhe konstatimit ose analizimit se a ka pas konflikt interesit. Unë e thashtë dhe maherët... Aha, do më thonë, nëse konstatuar që s'ka konflikt interesit, në regull jemi. Po, unë prapë përbesoj që nuk ishtë dashtë të ketë konflikt interesit, sepse për deri sa, ligji për mardhënës punës në organizatat publike ose shërbimin civil që është do qoni, e definan që ka është konflikt interesit, unë nuk përdi ku është konflikt interesit, kur një ndërmarje Shëpëka, shëqëri me përgjësit kufizuar, aplikon si person juridik. Ku është përgjësit, ku është konflikt interesit? Jo, s'ka, ka ndërlidhje të cilën jemi ka e konstatujmë gjithë. Ajo ndërlidhje është që ka gjasë që keni qenë edhe ma tutje këshiltari jashtëm i ministrisë që e ka dhonë granti për kompanin ku ju i një aksionar. Lartë, këtë gjitha gjonat janë publike. Letë kryu të jetimi, unë jemë se i knaqën, letë bëhet një auditim, një analizë, letë vinë edhe në vendëgjarës, letë të shojnë se ku eksiston ai aktivitet që po punojmë. Ne asë gjithë kemi të përtu.